plani me 7 pika i opozitës, e prezentuar ditën e djeshme strategjia. Si shkurt apo gjatë? Shkurt apo gjatë, a them? Shkurt, gomarlik, gjatë? Për popullin, thuj për popullin. Shkurt, gomarlik, gjatë, diçka e pa menduar dhe diçka që është jashtë kontekstit, qoftë praktik, qoftë ekspertizës, qoftë dhe të komunikimit publik. Nuk e di se si mundet që kryetari i opozitës dalë thotë të janë 7 pikat e mia. E pastaj? Kush e ti Moloni? E para një, ti nuk je profesionist, ti je 7 pikat e tua. Pikat për çfarë? Është strategjia e opozitës ose ai? Është strategjia e opozitës ka vesh pa urat apo ma opozitës. Ai strategjia e opozitës për të zgjidhur situatën. E para, ta marrim me zëm se është në rregull gjithë opozita. Opozita Partia Demokratike. Pika për çfarë? Pika për çfarë? Nuk dali pikat siç dorën këta në fushat, 7 pika e kësaj, 7 pika e kësaj. Jo. Merja ta ekspertët që thua kam ekspertët më të mirë, nxjerrin ai dokument serioz, edhe bëj më serioze, sepse ka vajtur. Një postim, bëj një faturë. Absolutisht, për këtë po them pra, bëj një diçka serioze që të përtypin e para kjo. Nga ana e ekspertizës, me që jemi gjithë ekspertë, dakor? Modestisht. Dhe e dyta, ti zotri nuk je kredibël, sepse ti nuk di çaje mashkull, feshkull, apo nuk e di, ti nuk di e kryetar opozite, se kryetar, qa përfajson ti olla, nuk e di olla. Mira, i është kryetari Partisë Demokratike, ja? Morë me letra e mi gjithë në regull, në morë. Ky vënd me letra 30 ka qenë në regull, të shqit. Ne po themë, ta thjeshtojmë që të mos mërzit dhe jeshtë të shpi, qikëse. Dhe në këtë sens, ti nuk ke zero kredibilitet për dhe një plan. Dhe në sytë tona, gjithë njerëzve, dole ajo, e mori vesh e një që kishtë ajo plan me 7 pika jo. Vetëm ajo e merë vesh. Hynë, delë, më regull është ajo. Pra, nuk e konsideroj, sepse është ofendim intelektual për mua, të argumentoj profesionalisht 7 pikat e kreut opozitës.